ndër projektet më të rëndësishme dhe më madhore të agjencisë evropiane për ndërtimin e bujqësisë në Kosovë është projekti për marketing të prodhimeve bujqësore. Ky projekt ka nisur së zbatuar në vitin 2006 në fushat të pemtarisë dhe permakulturës. I viti do të përfshihen edhe fushat të ndryshme të industrisë ushqimore, u tha në seminar të organizatorëve të PEC për marketing të prodhimeve bujqësore. Martin Jones, shenën e drejtashme, duke nënvizuar edhe bashkëpunimin e mirë me Ministrinë e Bujqësisë, Pyetarisë e Zhvillimit Rural. Ju, tash në këtë projekt, a keni vërejtur cilat janë me cilësore importet apo prodhimet vendore? Unë nuk e di nëse mund të them diçka të tillë, mirë po unë mund të them vetëm për një aspekt. Shumë mirë dihet freskia e produkteve vendore shumë më e lartë se sa e atyre që importohen prej vendeve shumë të larta, të cilat kalojnë kohë shumë të gjatë, kalojnë një rrugë shumë gjatë për me arritë deri në Kosovë, dhe ne nuk do thot nuk kemi shumë të sigurt me priardhjen dhe origjinën e këtyre produkteve. Kurse produktet vendore pikë pare, do të thon kushti kryesor, ne e dim që janë të freskëta edhe mundemi lirisht me uthirr në ato që janë të freskëta. Kurse ato që janë të importuara, zakonisht nëse flasim shembull për marrin për mishin, ne e dim shumë mirë që mishi për me shumë me u eksport, me u importu vjen në mënyrë të ngrirë, kurse këtu në Kosovë kemi potencial të kemi mishin e freskët, që është një dallim shumë i madh. Çfarë ka konsistuar bashkëpunimi mes të Ministrisë së Bujqësisë dhe agjencionet evropiane në realizimin e këtij projekti? Po, Ministria fillimisht ka rangu në prioritetet, do më thonë, për vitin 2005, që ka qenë, do më thonë, projekti ka qenë i paraport për realizimin e bugjetit e vitit të agjencionet evropian për vitin 2005. Mirë po, në vazhdimësi, Ministria gjithmonë ka mështetë projektin, dhe mështetja me fundit ka qenë, do më thonë, ju ka siguru edhe zyreve regionale, zyres edhe logistikë në implementimin e projektit. Projekti është në njësë në dërkasajnit knasur me fazën realizuese, nismetare të këti projekt? Projekti ka një vetë që ka fillu, do më tha viti parë veç ka përfundu, ka metë edhe mjaft për të bërë, mirë po është bërë mjaft, rezultatet edhe veç po shihen, në gjitha regionet, do më tha në kanë fillu veç frytet e parët të këti projekti. Ndërkaq mediat, sa mund të ndimojnë projekt? Mediat mendoj që mjaft mund të ndimojnë këtë projekt për arsye se mediat janë ato që do më thonë kanë rolin kryesor në marketing. Projekti ka pas disa kontakte me disa media lokale, gjithashtu edhe disa media të shkruara. Mendoj që projekti do të bajt përpjekje dhe të matë të tjeshme që këto kontakte dhe këto marveshje t'i realizaj. Njësot ishit në cilësin e dekanit të fakultetit të bujqësis, këtu a vritit ishka nga kjo seminar dhe cili është opinioni lidhur me këte aktivitet të agjencionit evropian për ndërtim? Po, unë me ftesë ku marë, përshka këse jam antar i komitetit në bëkshirës të këty projekti, dhe jemi të interesum të i përqelmi punët që po zhvillohen që janë para pa me termët e references si pas projekti. Këtu ka gjëna të reja, të cilet jenë bëdha maheret, por përshka këtë situatave të ndryshme që kanë ndodhë në Kosovë, ato jenë ndërprej. Dhe ta është ti, po mundohen që të reaktivizohen forcat lokale, edhe produse, edhe trektare, edhe këto të marketing. Për punën e mirë në teren dhe suksesin e projektit, foli edhe Pierre Gerard, shef i sektorit të bujqësisë në Agjencinë Evropiane për ndërtim. Ka lëvdata edhe për prodhuesit kosovarë ndërsa marketingu si pas tin dhe vjedhe të ngusht me cilësinë prodhuese. Të ftuarit në seminar vizituan edhe lokalet të qendrës rajonale të marketingut në Pej. Çka keni përfituar ju konkretisht si pemtar nga ky projekt? Nga ky projekt kemi fituar na si pemtar në shoqok. Jemi integruar në përmjes kësaj në projektit me dy shoqata tjera si motra në një ombrell, kështu që me motën në këto shoqata me përfitu pak, dhe më thonë me unjoftë si jemi në Kosovë sa ka mulla, sa ka pëmë edhe me mujtë me i bon konkurent dikujna këtu, mrena në Kosovë edhe jashtë Kosovë. Dhe si shkojnë punë? Shkojnë punë të mirë, me ndimin e këtyne projektit, këta në kanë edhe një financë, kemi participu na për da orka, kështu dhe më thonë paketa, kemi, dikune kemi bon një pages për 10.000 orkave, kështu që edhe këta i kanë dhonë 10.000 vetat, në kanë një mofi si financiarisht, momentalisht që kjo është, pra në tashmen pritë. U delimi shtu e u stvarinë? Po pjesërisht jemi të kënaqur me atë që është arritur,
me atë që kemi pritur, jemi në paketimet dhe kemi shumë përmirësime. Në të ardhmen presim bashkëpunim me të ngushtë, me të mirë, duke pasur parasysh që punë zgjat vetëm në fillim. Qendra rajonale e marketingut në Pej, puna kur ka nisur këtu, si shkojnë punë? Nismetar. Po, do thëtë, ju jeni dini se kjo është një projekt që financohet për Agjencionin Evropian për Ndërtim, edhe na si zyre rajonale kemi filluar që, dhe më thonë, në muajnë gusht të operojmë, gjatë kësaj kohë kemi pas disa aktivitete, dhe më thonë, sikur që kemi pas se përkrojnë disa panajireve, gjithashtu kemi pas edhe një studim realizush me isë, që dhe më thonë, kemi pas, i kemi identifiku ma mirë temi, dhe më thonë, prodhust, ata të cilët kanë një potencial të madhë prodhus, kështu që një në rajonë në pjesë mi fokusuar të frutat, konkretisht të mollat, do të dysha që ata që është njëra nga komuna Gurimit dhe tjetër nga Peja, i kemi futur në një mbrell, bashkarisht me një shoqat tjetër nga Gjilani, dhe kështu kemi bërë përpjekje që, ose ma mjë themi, kemi arrit që të kryojmë një mark që quhet të madhë Kosova Futsa për premet kosovare. Pionet nismetarët e pëntarëve dhe bujqëve janë të mira janë. Ndërkaq, tash i tuti si dhe të veprohet këtu që opinionet jenë edhe me të mija të gjithë të jeni të knaqë. Po, shqyqoni, kemi pas disa vështërsi, dhe më thonë, vështërsia kërësorë ka qenë se paketimin nuk ka qenë i kualitetit që aftë kërkuar, po mirë po nasi projekt nuk kemi pas, dhe më thonë, nuk kemi qenë në gjendet i kryojnë këto për asyjo se ajë prodhuzi cili dhe më thonë nga ka përmëtuve për këto paketime, nuk e është përgjigjë ashtu dhe më thonë si mas këntatës tonë, aty kemi pas pangeci, me gjitha thonë mund temi që shqitjet, na emi orientu dhe më thonë për që të ndimujme në shqitje, kemi pas disa marvese dhe më thonë me ETC-në që është një supermarketë më të moja, edhe ka fillu dhe të taja forma e shqitje prej asaj formës klasike në përtregje, edhe në formë pak më të organizumë, se ne ndim dhe më thonë se shumë prodhime, faktikisht molla, ndështë ta në tërsi 10% vizotën në tregun në Kosovës, mirë po edhe këto shqitje që ka bënë kryesisht në tregjet dhe më thonë klasike dhe nuk bënë në supermarket, që aty ka qenë qëllimi jo në kryesuar. Seminari ishte përbëra dhe me ekspozim dhe degustim të prodhimeve vendore, ndërsa këti viti do të mbahen edhe në qendrën tjetër të marketingut në Kosovë. Në korrent të njohurive të reja nga fusha marketingut janë planifikuar edhe vizita studiuese në vende me bujqësi.